Bujar Nishani paralemëron ndryshimin e madh, do të sjellim një tronditje të thellë të sistemit. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Bujar Nishani u shpreh se Partia Demokratike është e përgatitur për të sjellë jo vetëm një rotacion politik, por një tronditje të thellë të sistemit. Interesat kanë ndryshuar dhe mendoj shumë ndryshe. Pavarësisht gjithë rrisjeve që kanë ndodhur, për mua është e pamjaftueshme për të bindur njerëzit se nuk do të ketë vetëm një rotacion të thjeshtë, por ne do të sjellim një tronditje të thellë të sistemit. Ne besojmë se Partia Demokratike është përgatitur për të sjellë disa rrisi që mendohet se do të bindin qytetarin shqiptar, se Partia Demokratike do ta sjellë diçka ndryshe jo në zvaritje tjetër. Ne mendojmë se rilindjen do ta dërmojmë në zgjedhje. Kështu do t'i shërbejmë jo vetëm rilindjes, por dhe gjithë Shqipërisë, tha Nishani.